shpirt ka me shiu vdekjen. Gjënjëri ka mu balafaqu me fundin e vetë. Dhe kjo jetë nuk i zgjatë shumë kërkujt. O vlezër, po t'i kish zgjatë jetë ati kujt shumë për shkak se është i mirë. I kish të zgjatë për nga merve të Allahut në kryje me Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem, për edhe ata kanë vdekë dhe u ka përfundu jetëa. Me konë se dikush nuk vdes pëse ka pushtet, s'kishin me vdek faraon për edhe ata vdicën edhe mbetën shembuj për njerëzimin. Me konë se zdes njeriu pëse është i pasun, s'kishin me vdek miliarderat për edhe ata për vdesin. Me konë se zdes njeriu pëse është mjek dhe i din ilaçet, s'kishin me vdek mjek për edhe ata për vdesin. Pasi që po vdesin pejgambert, e faraon, e miliardert, e mjekt, a mendon që ti s'ki me vdek? A mendon që ti fundi s'ka me t'ardh? A mendon që s'ki mu balafaqu ti me të vërtetën absolute? Atëherë, kur të parashrohet pyetja çka përjetove nga kjo botë, nga kjo dynja, çka ke me thonë? A ka me t'ardh momenti me kujtuar ti knasinë e dynjas? Dhënjën pas epshit, habitjen pas të mirave të kësaj bote, apo ki me thonë, si që në përmenë Allahu Dhul Gjelal në Kur'an, i rgjion dhe të thëtë, njeriu më këthe prap o Zotë, më këthe prap në dynja, pse, të punoj edhe pak, të bëj edhe një dyqan, të bëj edhe një shpi, grumloj edhe pak pasuri, të kem edhe një kerë, Qa ki me lyp mas asaj kërkesës me u këthi prap në dunjo. E përmenë Allahu në gjelal, sa e njëri ka me thonë, i rgjuhun e amele salihem, të bëjnë dhe një punë të mirë. Au e të saddak, apo tja pak sadaka, u e kunu min el muhsinin e të bëna bëmirës. Kime pas dëshirë, me u këthi pram dënjo, jo me grumlu pasuri, e asë me bo shumë me vlatë, e asë me post dhe pushtet, por ki me dasht me u këthi në dënjo, për me bo adhe një vej për të mirë, që ndoshta bëhet shkak për fitimin tanë dënjo adhe në akhirat.